Por nga burime që vijnë nga brenda strukturave të foltores, edhe se na e kanë marë, se kush ua thot, se me ke bashkëpunojnë e të tjera, kanë marë angazhim që në brenda majit, sa Liberishat mos jetë me atje në arrest, po të dali. Të dali? Edhe, po të dali, të dali po në si arresti. Dali, të dali, po, këshu i kanë marë masat, pra këta, këta foltoristët, me gjitha ta që i mbështesin jashtë kufive të Shqipërisë, edhe para filxhanit kafes, do më thënë, bëjnë ato fallet që i hedhin për dit, kështu e kanë i denë, po mos i gjinjej mendja, sepse në këtë vend... Po do dali me vendim gjyqi, apo do dali vet avokat? Po me vendim gjyqi, thonë këta, me vendim prokurorje, do të analoj dumani, do më thënë, dumani i paska i paska marë masat edhe brenda vetes vetë dumani që do t'ja bej të nder Berishës. Ky është informacioni që vjen nga, nga përtej detit. Por, po e them edhe një herë që është një hendër me, me sy hapur, do t'ishe një rufe në qel të hapur nëse do të ndodhë një gjatil, sepse të pafajsosh krye kriminelin e këti vendit, ati që ka bërë dëmet jashtë zakonshme Shqipërisë dhe Shqiptarve, ati që ka vrarë aq shumë sa është i mbytur në gjak, në gjakun e 3000-ve të 97-s, në gjakun e Verdecit, në gjakun e 21 janarit, në gjakun e 2 prillit në Shkodër, e të tjera, edhe në gjakun e këtyre që vriten sot për hakmarrje, se e futja i hakmarrje nga Tropoja deri në Konispol dhe që vriten për ditë të tjera dhe që i dha armët e krimit e të vllavrasjes shqiptarve në duar, e shpikrish ky kriminel. Dhe po doli ky i pafajshëm në këtë vend, nuk dënohet me njëri, kushdo që tjetë ka të drejtë thot, jam i pafajshëm, edhe ky vend të bëhet pastaja, avokat, do më thënë, për ta shkelur me kem në të gjitha anët, edhe për të mos i ngelur me afrym, nam dhe nisham. Të patën, të kju qarkullojnë informacione, avokat, që Altin Dumani mund të aliroj Sali Berishën, ose jo vetëm Altin Dumani, po Gjykoja, sepse Gjykoja ka dhe vendimin e arrest shtëpie. Po këshu thuhet na për te i detit, po them, edhe nuk është do si do, po janë njerës që kanë të bëjnë edhe lidhur të drejt për drejt me Sali Berishën, dhe këshu në këtë mënyrë po i përpunon ata Sali Berisha, dhe po u thot ma dje që brenda majit unë jam në parlament, do vete si deputet i liqëm atje, sepse i paska reguluar telat gjoja me Dumanin. Nuk u besoj unë prallave tila, po kjo informacion e shisak që po va them, edhe se kur nuk kam folur kot, edhe kur nuk do të flasë kot, si jam i përgjejshëm për qarru them Shqipëris dhe Shqiptarve. Avokat, në qëfë se ndalojmë dhe pak të kjo të qështje, juve më thatë edhe për pjesën do doja pak të kishim dhe pak informacion më shumë. Ligjërisht, a mundet të rritet Sali Berisha për të paraqitur në komision kura jesh në arrest shtëpie? Kjo varet nga SPAK-u, se ati do t'ja bëj kërkesën, dhe SPAK ka të drejtë të japi leje të dali nga arresti shtëpisë për një orë, për dy orë, për tre orë, nëse i ndodhi fatkeqësi një familjare qyshe tek, i ka të përcaktuara SPAK-u rregullat dhe ai i merr, i shqyrton dhe vendos. Ai vendos për një jetë të tillë. Ky shkak që të vejnë komision e të dëshmojnë nuk e shkak. Pse? Sepse ky komisioni, në rast se e ka të domosdoshme ta pyesi Berishën, këta atë mund vend të apjusin dhe atje në shpiku eshtë. Letë vend këta të këshpia e Berishës, po jo që të dali Berisha nga arresti i shtëpis. Kjo jam i bindur që eshte kundëlishme dhe SPAK-u nuk do ta zbatoj një gje të tilë. Bejnë ca insinuata, bejnë dhe ca paralelizma me atë ish deputetin Froku e të tjera, nuk janë ato rethana, edhe një kundëligjshmëri nuk meret kur në kurës si precedent. Do më thënë, me që shkelim ligjin njëherë, do të shkelim prapë, në asë një mënyrë, nuk ecën këshu, nuk funksionon këshu. Edhe gjatë ditës sot me avokat, përsëri Gjykoja ka rëzuar kërkesën e avokatve qoftë të Berishës, qoftë Maltezit, për të ndryshuar masën e arrestit tyre.
Po se është normale, s'ka ndryshuar asë një rëthan, për kundra zi rëthanat janë rënduar. Në që aspekt? Në aspektin që ndaj Maltezit u bëj një gabim, gabim ligjor që e beri gjukata, ja beri nderi një gjukata e apelit, gjukata e lartë duke qenë gjukat ligji, nuk mund të shqyrton dhe qeshjen themelit, thoshtet kthejt prap në burg, minimumi do thoshtet e rishqyrtojni dhe njëherë, edhe sepse keni marë mas të but ndaj saj, nuk ju fut edhe për efekta saj që ndërtoj një loj paralelizmi, do më thënë, me që s'po i pranojmë kërkesën Berishës, s'po i pranojmë edhe Spakut, që të mos meret si kur kemi diçka personale, do më thënë, me dhendrin edhe me dhvjeri. Por, s'ka ndryshuar asë një rëthan, rëthanat janë rënduar, për Berishën e shërënduar akoma më shumë, edhe për shkakt asaj që përveç aferës të Qes Dias, këndaj ti do meret dhe prate një ma sigurimi, a i ka mbi kokë në tia, ka një senjanarin, dhe fakti që procedimi për një senjanarin do registrohet, dhe do registrohet me emrin e ti si organizatori dhe urdhërusi i vrasjes së katër dëshmorëve të kombit në bulevard, a i tashme do marri një mas tjetër sigurie dhe në këto kushte nuk mundet kurrë në kurus të qohet në një mas më të but, në një kohë që pozitat e ti janë rënduar shumë.